Konsumimi i ushqimit është pjesë e përditshme rison. Një nga produktet bazë është edhe qumshti. Por sa cilësor është ai në tregun vendas? Sipas qytetarëve të Ursak, pavarësisht se ku blihet ky produkt, dyshimi mbetet. Si gjo cilësi. Tu çat kapësh, as qumësh, as djath, si gjo. Unë e marr të paketuar. Nuk e marr kështu të bler në rrugët. E paketuari mirë. Keni besim? Tash i besim ne s'kemi të as i gjë tash, po. Për zotën, ona nuk konsumoj shumë qumësh, sepse jam vetëm dhe jam e paqë. Nuk metim për gjithësi dja. Hajt, më një ashu. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Kuet në bleni ju? Te fshatari, edhe ka shumë të mirë. Besë shumëri s'kam, të shi njëse të të majë. Alternativet janë, o, dyqan, o, në trejë. Ju ku keni më shumë besi? Unë paka shumë, dikur ka marë në trejë. Në herë marë dhe ty, po, tani jam lidhë me njëri, që i vjen kështu si nga fshati dhe marë aty me dhe janë traga të tjë. Po, pap, dy shumë jemi. Një nga shitësit ambulant të qumshit të regon për mikrofonin tonë se ky produkt në përgjithësi përzihet me ujë, duke ja humbur vlerat ushqyese. Më vajat ke njëriu, si lopa ka qumshin e mirë. Nëse ti hedhë ujë, qumshit e dali i dopët. E nëse ti hedhë në ujë sot, nëse nuk me më mishtërija. Më që e vetë për shemë, i zetë bidone qumën ka vajë. E në kom qilë me mështëri, plus i merë në agullarja. Se ja përvon një herë, nëse nuk vje mo. Po, ajo që konsumon lopa, ka të bëj ushimi që konsumon vaksina? Po, bëjtë kënë mështinë për shemë, se ka pëtha jo mështinë gjatë gjithë verës, që më që i delit pak i hullë. Më mjo që më që i fshatit, se oj gu, e një burë fjallë vjenë, se sa aty që jemë 500 lopë, 500 gra. Përzierja e qumshit me ujë është vetëm njëri nga elementët që ndikon në cilësinë e tij. Qytetarët shprehen se mungesa e kontrollit nga autoriteti kombëtar i ushqimit është treguesi më domethënës i sigurisë që i ofrohet konsumatorit. Unë nuk di, unë lojna dhe bojna, kështet i lenë kush e di sa ko, e lenë si puna ushqimeve që vinë këtu, prea ne këtu, pa të kontrollume. Kontrolloj pasoj, s'ka pa i, s'ka qenë në njerë një i kjo e dirama, s'ka qenë në njerë do më tanë, ka qenë punonte, po jo minister. Ka qenë ministri i arti që ka qenë aty në bashki. Po prap nuk ka autoritet, e zdit përgjigjet me povin se nësajt i povin po jetojnë gjithë qeveritartë. Asë njësë ma mush me andën mo. Ku shdo gjithë jetë, edhe koburën këshu ta ketë, ta hulin, edhe të matet, ti të rasin trunit, edhe me vekta. Qa shmime shë janë ta? Edhe s'ka denë qatë janë edhe mbi në cinat të. Jo radher, në ka ndodhur të shikojmë se ku shjen kafshët blektorale, nga ku sigurohet kjo produkt. Pamjet flasin qartë. Ato po kërkojnë ushqim pranë depozitorëve të mbeturina. Për fat të keq, ky nuk është një rast i izoluar. Është përditshmëria jonë që njësohet me mërtimin pa siguri ushqimore.